i ka prej ish burit për me realizu jetën e tash në martesin e dytë gjeta më keq. Buri i dytë s'kum pranon djalin po thot ikte baba jot. Përshëndetje gjithve. Jam një vajzë 24 vjeçare, e lindur edhe rritur në Itali. Si të gjitha dhe unë dua ta shprehi historinë e jetës time. Jam kanë e martu me 9 vjetë. Buri më mori shumë e vogël, nga klasa e 7, me që familja nuk ishin dakord. Unë vendosa të shkoj me të, por ai ishte më i moshuar se unë, kishte 40 vjetë. Mirë po, 4 vitet e para të martesës, këtë shkonte në regull. Bas 4 vite, filloj të më malteton. Dilke jashtë vonë, nuk të kthehte. Tek shpia vetë kam ndejt në stop, mirë thash, hajtë se bëjt mirë. Zoti më fali një djalë me të. Kalosha kohen të erit djalin, të punon të dy bashkë me burin tim. E kam parë vetë me sytë mi, duke më ofendu dhe e lëndu edhe në disa mesaje në telefon. Do foto e biseda me një rumune në Itali. Në fakt nuk e dija që ka tjetër, prandaj sillet keq me mu. Kur zbulova mbas 5-6 vjet martes, lypa ndarje. Normal se në Evropë shkoj gjithçka në rregull. Djali më takoj mua, me ligj e punosha sakrifikova 2 vjet e rrita vet djalin. Ish burin e kisha afër 7 km, vendin ku banoja. Ai çdo ditë dhe pse ishim të ndarë, më bënte stres dhe presion. Ku shkoj e çka bëj? Në çdo jetë përditshme sa që hyra në depresion. Thash se çka po ndodh, tash jemi nda më bën stres. Ishim bashk, nuk më dojke me maltetonte shumë, pa i bësen unë. Kështu që brenda rrjetit social në Facebook njoha një djalë në Gjermani, që komunikoja për çdo ditë, sa që u binda me u martu e i lash krejt në Itali, me punë me banesi qlajmërova. E mora vetëm valigjen dhe djalin e shkova tek ai me jetu. Jam shprëngull në Gjermani, po 4 muaj martes që ai më të vërtet më bën stres mua. Duke me kritiku për ditë, mere djalin shko dil a unë shkreta i kisha kret në dorë, i lash vetëm për atë. Tash kam shumë hall, se dhe kret kur është në rregull puna me mu, na shkon bën mirë martesa, i bën djali stres dhe depresion, e të shko tek baba jot në Itali i thot. Mua më duhet djali se bura ka plot. Çdo ditë djali me stres, tu kajt, tu than mami, pse e more këtë? Pasi djali është i madh, i ka 9 vjet, i lindur dhe i rritur në Itali. I njete dhe i si mua. Ta shun e shkreta kam gel e zdi qka me ba, ku me shku. Këtur në Gjermani s'ka maskant, çdo fillim është i rënd. Ku me shku me fmi, qka me ba, a keni do një këshilli lutem, anonim, jam të jetu me shprej se do të bëhet mirë. Po rezultat s'kam, i ka prej ish burit për me realizu jetën e tash në martesin e dytë gjeta më keq. Buri i dytë s'pon pranon djalin, po thot ikte baba jot, ju lutem na i mendim gjujin, ju falim derit.